Dyert e të gjitha institucioneve në Kosovë gjatë së hënës kanë qenë të mbyllura për shkak të festës zyrtare, asaj për ditën e pavarësisë. Por jo të gjitha institucionet e kanë pasur ditë pushimi. Disa nga organizatat ndërkombëtare kanë punuar sikur ditëve tjera të zakonshme, duke mos respektuar pushimin për ndër të shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Për shkak të festës së pavarësisë së Kosovës, dita hënë është shënuar si ditë pushimi, mirëpo disa organizata ndërkombëtare me mision në Kosovë këtë ditë kanë qenë duke punuar. Organizata për siguri dhe bashkëpunim në Evropë që shërben me misionin e saj në Kosovë, ka qenë në mesin e institucioneve ndërkombëtare që të hënën nuk e kanë ndaluar punën. Pavarësisht që operon në këtë vend, kjo organizat është në mesin atyre që nuk e njohin shtetësinë e Kosovës. Zëdhënësja e OSBE-s, Teresa Abrahamsen, thotë se kjo organizat ka politikën e vetë dhe këtë e zbatojnë që nga fillimi i themelimit të saj. OSBE ka politikën e vetë të festave zyrtare, të cilën politikë e zbaton në mënyrë të njëjtë që nga fillimi, që kur është themeluar në Kosovë. Ne i kemi festat zyrtare që ne i respektojmë dhe i shënuem prej fillimit, dhe kjo politik ka qëndruar njëjtë gjithmonë. Por OSBE nuk është organizata vetme ndërkombëtare që është e hapur në ditë të festave zyrtare në Kosovë. Në këtë objekt ku punojnë edhe punëtorë që flasin shqip, në ditën zyrtare të festave siç është ajo e pavarësisë, punëtorët nuk kanë ditë pushimi. Edhe dyert e UNMIK-ut këtë hënë kanë qenë të hapura. Punëtorët e Komitetit Shqiptar dhe atyre ndërkombëtar kanë vazhduar punën si çdo ditë të zakonshme. Nga zyra e mediave të UNMIK-ut nuk kanë kthyer përgjigje. Blerim Gashi, që dikur ka punuar në OSBE, ka treguar mënyrën e funksionimit në këtë organizat edhe në rastin e festave zyrtare. Decidivisht në kontratat e tyre nuk i kanë të parashikuar asi pushime zyrtare, prandaj detyrohan të improvizojnë dhe të shfrytëzojnë pushimet e vetanake vjetore në relacion me punën që bëjnë në këtë organizat, për ta festuar, përse punëtorët vendorë të kësaj organizate nuk kanë organizim sindikal për të mbrojtur të drejtat e tyre, si që ndodhë rëndom me organizata tjera apo institucionet qeveritare dhe jo qeveritare, të cilat janë të detyruara të funksionin si pas ligjeve në fuqi të Republikës së Kosovës. Kjo është çudi në vete, respektivisht është për çudnim në vetë vete. Për dallim nga këto organizata, edhe pse hëna ka qenë ditë pushimi, disa ambasada kanë organizuar disa aktivitete. Ndryshe sipas ligjit për festat zyrtare në Republikën e Kosovës, kur ditët e festave bien ditën e shtunë ose të diel, ditë pushimi do të jenë ditët pasardhëse të punës. Kosova numron gjithsej 11 festa zyrtare, me që rast të gjitha institucionet e vendit përfshirë edhe zyret ndërlidhëse me misione diplomatike, nuk zhvillojnë punën gjatë këtyre festave.